bashkë me nxënësit arsimtarë, drejtorin e shkollës, kryetarin e këshillit, arsimtarët dhe gjithë tjerët, lëshuam dhe proruam shkollën në fshatin Leshnis. Përfundimisht arritëm që ta përmbyllim këtë shkollë pas një periudhe gjatë, që dini edhe ju, ne realizuam edhe një premtim tjetër që më së shumti është normalisht e nevojshme për nxënësit dhe ata kanë pritur që kjo shkollë ndërtohet.